Prej pak ditësh në vendin tonë po mbahet festivali Mbar Kombëtar i Teatrove për Fëmijë, ndërsa Kalaja Beratit është përzgjedhur si vendi i zhvillimit të këtij kompeticioni për këtë edicion të dytë të tij. Festivali ka përfshirë 10 trupe dhe disa qyteteve kryesore në konkurim ku artistë grup moshës 8 deri në 16 vjeç do të performojnë për 10 net me radhë, ndërsa merr pjesë në të edhe trupa e fëmijëve Shkodran me shfaqjen Atalaç të Ernest Koliçit, por të vënës ken nga aktori i teatrit Migjeni Fritz Selmani. Jam shumë i gëzuar për fëmijët në radhë të parë, sepse në festivalin e më parshëm që u zhvillua në Shkodër, ata bënë një punë shumë të mirë me rregull, me disiplinë dhe arritë me zjarr pa një shfaqje shumë të mirë. Edhe mendoj që me të njëjtën frymë kanë shkuar edhe në Berat për me bë më të mirën dhe jam shumë i lumtur sidomos për ta. Trupa shkodrane përbëhet nga Julet Shkjau, Evis Muriqi, Dea Krosi, Alesia Zefi dhe Gleni Taipi, ndërsa shoqërohen nga aktoret Aleksandër Prenga dhe Lucy Bregu. Dhe arsyeja kryesore pse ata kanë zgjedhur të përfaqësohen me këtë shfaqje është sepse mesazhet janë të forta dhe ato u drejtojnë në mënyrë të veçantë të rinjve. Shfaqja Atalaç është një tregim i Ernest Koliçit, që ka mesazhe shumë forta, që flet për raportin midis jetës dhe vdekjes, edhe është pikisht në gojën e të rive rrin shumë mirë, sepse i flet shumë rinis, i flet shumë punës që duhet me bëa të ri dhe deshta me nënvizu një mesazh që i ka dhënë pikisht Ernest Koliçi, një prej fjalive të tija, që thotë që një ri me nërgjegje në Shqipni duhet bëj jo vetëm për detyren që është saktu, por ma shumë se kaq. Në fund, aktori Shkodran shpreh se u ka lënë edhe një këshill fëmijëve në lidhje me çmimet dhe vlerësimet. Gjaja që i kam thënë fëmijëve para se munis, mos mendoni për çmimin, bani thjesht atë që dini me bë më mirë. Mandej çmimet janë të mirëpritur nëse vijnë, thjesht ato nëse bajnë atë që kanë bërë në Shkodër, dhe nëse janë ata që janë, besoj që ka me dalë një shfaqje shumë e mirë. Festivali Mbar Kombëtar i Teatrove për Fëmijë 1 mbi 1 dritare do të vazhdojë deri më 10 qershor në Kalanë e qytetit të Beratit.